Përshëndetje të dashur miq, ja ku takon përsëri në kanalin tim në YouTube në kuzhinë me zënjen Valbona. Për këtë fundjavë, unë kam vendosur të përgatis një tavë me troftë të freskët nga yrat e tepelenës dhe përime nga më të ndryshmet. Unë kam zgjedhur këto përime, ju mund të merrni një shumëllshmëri sepse kemi përime pafund. Përbërësit që duhen për këtë recetë është një lulelakër jo shumë e madhe, një spec jeshil, një spec kuq, një spec i verdhë, 2 patate mesatare, një qepë të njomë, një hudhër të njomë, 3 kukra domate, 2 karrota të vogla dhe një kukër limon. Kurse për erëza do të përdori majdanoz, kopër, hudhër të bluar, piper, kripë, rigon, trumëz dhe pak spec të kuq. Dhe kam marrë 4 lugë miell, sepse troftën do ta lyj me miell para se ta pjekim. Këta ishin përbërësit dhe voj si gjithmonë, vaj ulliri, që nuk mungon asnjëherë në gatimet tona. Këta ishin përbërësit, pa humbur kohë të vazhdojmë nga përgatitja e recetës. Në fillim do të bëjmë tavën me përime, sepse këto vonojnë më tepër, peshku piqet më shpejt. Peshku për 25 deri 30 minuta e kemi gati, kurse përimet bëjnë 35 deri 40 minuta. Prandaj do vazhdojmë me përimet thanë. Do t'i prejmë në këtë mënyrë pra, thjesht në kubik, jo shumë të mëdhej, as shumë të vegjë. Pra ndajmë një herë për gjysmë, prandaj ndajmë, pastaj ndajmë edhe në 4 pjesë të tjera. Tani vazhdojmë me specat, pra i pastrojmë nga bishti, heqim edhe forat dhe i ndajmë në këtë mënyrë. E ndajmë për gjysmë, e ndajmë edhe një herë në mes dhe i ndajmë në kubik, jo shumë të vogla pra, se s'ka shumë nevojë. Të gjitha një masa. E hedhim edhe specën tek patatja. Pasi kemi lyjë speca, tani vazhdojmë me karrotën. Karrotën do ta ndajmë, është shumë e vogël pra, dhe do ta ndajmë në rrethore. Për të bërë masa e njëjtë me përbërësit tjerë. Dhe pasi kemi ndarë karrotën, vazhdojmë me përbërësin tjetër, që është hudhra e njomë. E ndajmë pak për gjysmë. Ashtu, por do të mundohemi që ta ndajmë. Dhe i prejmë në kubik si që prejmë edhe përbërësit tjera. Është shumë e njomë pra. Edhe aromen nuk e ka shumë të theksuar, prandaj kam zgjedhur pak të madhe. E hedhim edhe hudhrën. Ja, si që shikoni, edhe për syrin tonë janë shumë dëshmëri ngjyrash dhe shijen e kanë perfekte këto përime që ne kemi zgjedhur. Tani grim qepën e njomë, edhe qepën e njomë e ndajmë për gjysmë një herë. E ndajmë edhe një herë tjetër, se është pak e madhe, nëse është e vogël mund ta ndajmë vetëm një herë. Kurse ne që kemi zgjedhur pak të madhe, do ta ndajmë në 4 pjesë pra. Kemi lyjë edhe qepën. Tani do vazhdojmë me lulelakrën pra, e kemi larë, e kemi hequr bishtin, tani do ta ndajmë në pjesë pra. Jo shumë të mëdha, kemi thënë gjithmonë, ju përshtateni të gjithë përbërësve pra. Ja, kështu. Dhe hedhim tek tasin. Mundohemi që mos ta presim shumë lulelakën, por t'i gjejmë rrema që i ka vetë pra, kështu, lulet. Ja, pra mbaruam edhe me lulelakën. Tani vazhdojmë me domaten pra, e pastrojmë nga bishti.
I kam zgjedhur qëllimisht domatet që t'jene butë, se kështu duhen për gjilla, gjithmonë kemi thënë domate të freskët, por të butë. E ndajmë edhe këtë në kubik, pa ndaj mirë për gjysë, dhe ndajmë edhe në 3 pjesë të tjera. Ja pra, pasi kemi ngryrë domaten, do ta hedhim tek përbërësit tjerë. Dhe avash edhe përbërësve tonë po ju vje fundi, pra kemi vetëm erza tani. Kemi mbaruar me përimet. Do t'i lëm 4 fije majdanoz për t'ja vendosur çdo peshku dhe pjesën tjetër e grim për t'ja hedhur tavës me perime. E grim, mundon t'a grimin, por s'ka shumë problem se kjo është e njomë dhe do të bëhet në tavë shumë mirë. Do t'ja shtojnë gatimit aromën perfekte që ka. Dhe kopën po njësoj pra. Ja heqim pak bishtat e trash që I ka. Dhe e grim edhe këtë dhe bëjmë në tupsa të vogla. Ja pra si duket. Tamam si një salat jeshile që të bën ta hash që ta sheh. Por kjo është gati për furrë. Pasi të hedhim edhe 2 gjërat e vogla, pak lëvore limonin, gjysmën e limonit do ta presim në feta për troftën tonë dhe pjesën tjetër do ta grim në rende për ta hedhur tek tava jonë pra. Vetëm lëvore. Për këtë mas që kemi ne, një lugë gjille, rafsh piper të kuq, një lugë kafje, se ka dhe domate, po për t'ja shtuar shijen edhe ngjyrën në tepër. Piperin e zi, gjithmonë erëzat do t'jenë sipas dëshirës. Unë I bëj me sy, por një lugë kafe e vogël piper. Kjo është trumëza pra. Edhe këtë nuk e lëmë, e përdori shumë negatime. Jo në sasi të madhe. Edhe rigonin. Kemi thënë erëzat përveç se japin shije gatimit, janë edhe shumë të shëndetshme për trupin tonë. Prandaj sa më shumë erëza gjatë gatimeve. Do hedhim edhe vaj. Për këtë tavë tonë, 4 lugë gjille mjaftojnë. Tani do t'i trazojmë. Kanë nxjerrë dhe langun pra. Tani janë gati për tavë. Unë kam zgjedhur për këtë mas që kam, këtë tavë, jo shumë të madhe, as shumë të vogël. Dhe do t'i hedhim direkt. Dhe pasi keni shtruar mirë, do të hedhim 2 lugë ujë tek tasi dhe do ta hedhim tek tava jonë pra. Në mënyrë që t'i japim pak lang perimeve dhe të heqim edhe këtë aromën e bukur që ka ngel të tasi, pra gjithmonë ta kemi këtë gjë. Ja pra edhe tava me perime të shumë llojshme dhe shumë ngjyrshe është gati për furrë në temperaturën 200 gradë për 35 deri në 40 minuta, por dhe do t'i provojmë. Pra patatja është që na vonon më shumë se këto perime tjera bëhen më shpejt. Tani do bëjmë gati peshkun për tavë. Do ta hedhim miellin tek njën, unë kam zgjedhur këtë tabaka, sepse kam peshkun dhe duhet që ta njumi në gjithë sipërfaqen lehtë. Pra kam hedhur 4 lugë miell. Do të hedh piper të zi. Në fillim e hudha piperin që mos ta ngatroj me hudhrën. Kemi hudhër të bluar dhe të dalloj
që mos të hedh pa mos pra. Do ta hedhim edhe pluhurin e hudhrës, në mënyrë që t'ja japim shijen, se kjo do t'jetë vetëm do ta lyjm peshkun nga ana jashtme, kurse nga brenda do të përdorim përbërës tjerë. Hedhem miellin, piperin, hudhrën, tani do hedhim edhe kripën. Do të hedhim një maje lugë kripë në mënyrë që të marrin shije dhe peshku. Jo shumë pra. Dhe do ta përzijim në mënyrë që të bashkohet të gjithë përbërësit dhe kur të njomim peshkun këtu, të marrin shijen e gjithë përbërësve. Pra, ta marrin kripën, ta marrin piperin, ta marrin hudhrën edhe miellin. Dhe pasi kemi trazuar mirë dhe dim që janë bashkuar përbërësit, e hapim miellin në këtë mënyrë, sa kemi gjatësinë e peshkut, pra në mënyrë që ta njomim mirë. E lëmë gati. Tani vazhdojmë, i bëjmë gati përbërësit për t'i vendosur në zemër të peshkut. Pra ndajmë fitat e limonit. Kemi thënë do ta hedhim nga një fletë limoni për peshk. Tani do të vazhdojmë me marinimin e peshkut. Pra, do marrim peshkun e parë dhe e marinoni me dorë peshkun nga brenda. Pra në këtë formë. Vendosni fetën e limonit. Tham do të vendosim edhe një deg majdanoz. Dhe do të hedhim pak pluhur hudhre në mënyrë që gjithmonë peshku do hudhrën kemi thënë. Kjo trofta nuk ka erë, por gjithsesi që mos ta dallojmë fare që është peshk dhe ta konsumojmë shumë mirë. Edhe për kalamajt pra, të mësojmë ta konsumojmë peshkun sa më shumë. Pra pak pluhur hudhre. Do ta njomim tek mielli, me gjithë anë dhe me kujdes që mos na dalin lëvoja, që mos na dalin feta e limonit. Pra do ta shikojmë, ta njomim gjithë sipërfaqen e peshkut. Ta lyjmë me miell. Ja, në këtë mënyrë pra. Do ta shikoni që është lyer me miell në komplet sipërfaqe. Tavën që e kemi zgjedhur për ta pjekur peshkun, e kemi vendosur letrën për pjekje që kemi thënë gjithmonë të gatuajmë pastër, pse të lodhemi. Do ta vendosim letrën pak në sasi të madhe, siç ju duket, që ku të piqet peshku të dalin tava e pastër. Dhe kjo është arsyeja që unë gjithmonë përdor letrën për pjekje. E kemi lyer edhe me vaj dhe tani kemi gati peshkun pra. E vendosim drejt tek tava. Ja, pra pasi kemi vendosur tek tava, e kemi bërë shumë mirë, do të hedhim vajin pra. Do t'ju hedhim vaj gjatë gjithë kurrizit e peshkut. Në mënyrë që gjatë pjekjes hapet në gjithë sipërfaqen. Edhe zarzavatëve tona tani po ju vjen fundi. Pra nga një gjysmë lugë për peshk ose si të dëni llogaritni. Tani është gati për forë në temperaturën 200 gradë për 25 deri në 30 minuta, por edhe të ta shikojmë derisa ta vendosin atë shtreqëse në kuqe, pra që të piqet peshku mirë. Të shikojmë përimet, pra tavën me përime si është bërë. Ja, si është shkri. Unë e provova një patate dhe është bërë për mrekulli, edhe qepa edhe patatja. Tani kemi gati, do ta lëmë këtu që të ftohet pak, në mënyrë që edhe peshku nuk volon shumë. Për 25 minuta e kemi gati, sepse është furra e parangrohur në temperaturën 200 gradë. Ja, pra, edhe trofta është shkrirë dhe është bërë për mrekulli. Të dashur miqtë e mi,
Kjo ishte dhe receta që zgjodha për këtë fundjavë. Ju uroj një fundjavë sa më të bukur dhe nëse ju ka pëlqyer mënyra si unë e përgatita troftën e freskët me perime, mos harroni të bëni subscribe dhe like të kanalin dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook për të marrë sa më shumë njohuri rreth gatimit. Ju falenderoj shumë, mirupafshim dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës. Edhe ne na bëft mirë.